Shqipëria është ndër të vetmet vende në rajon që nuk mundëson shtetasve të saj me banim jashtë territorit të Republikës, votimin në vendet ku ata janë rezident. Marrëveshja politike mes shumicës qeverisë dhe opozitës në 5 qershor të vitit kaluar parashikonte edhe votimin e tyre. Për herë të parë, ai u përfshi në Kodin zgjedhor, por sot në prag të zgjedhjeve politike të 25 prillit, ky proces konsiderohet i dështuar nga të gjitha palët, të cilat rendisin për këtë arsye të ndryshme. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Iliran Selibashi tha për zërin e Amerikës se në këto zgjedhje nuk do të jetë i mundur votimi i qytetarëve shqiptar jashtë vendit, atje ku ata janë rezident. Me gjithë përpjekjen dhe angazhimin real dhe serioz të KQZ-s për t'ia dalë dhe për këto zgjedhje, në kundërshtim me kohën patëm dispozicion, por fakti është ky që rezulton një proces më i komplikuar se dikush e mendon, po edhe se sa ishte paramenduar nga ana jonë. Qeveria dhe opozita e fajsojnë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve se nuk miratoi aktet në ligjore në kohën e duhur, ndërsa Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve thot se për të patur konsensus të gjëru ka dërguar partive politike një draft për votimin e qytetarëve shqiptar jashtë vendit dhe sa ato nuk thyen përgjigje. Përfaqësuesi i Partisë Demokratike Ivi Kaso thot se roli i opozitës ka qenë aktiv dhe përgjegjësia duhet kërkuar tek ata që kanë në dorë procesin. Kemi dhënë inputet tona dhe vërejtjet tona si dhe sugjerimet për aktin e propozuar, pas duhet kuptojmë që procesi i votimit të shtetasve shqiptare jashtë vendit për kompleksitetin e vet dhe për karakterin e vet kërkon një set të shumë të detajuar rregullash, të cilat sigurisht nuk mund të zgjidhen me një akt të vetëm. Ministri i Shtetit për Diasporën Pandeli Majko shmang përgjegjësinë e shumicës qeverisë kur thot se Komisioni Qendror të Zgjedhjeve detyron Kodi zgjedhor që brenda 6 muajve nga hyrja në fuqi e tij të miratoj aktet në ligjore për votimin e shtetasve shqiptar me banim jashtë vendit. Aty nuk shkruhet në asnjë vend që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet presi opinione apo duhet kërkoj opinione nga partitë politike. Për më tepër, të gjithë përfaqësuesit anëtarë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë propozuar nga partitë politike si ndër më të besuarit, nëse mund të flasim kështu. Shpesh ata kanë pothuajse status të vlerësimit një lloj me ministrat të ekzekutivit. Është jashtë çdo diskutimi që këta njerëz të kërkojnë mendimin e partive të tyre politike kur ata janë zgjedhur nga ato. Por zoti Celibashi thotë se është normale të marrësh konsensus për aktin e parë të regjistrimit të shtetasve me banim jashtë, që do të përcaktonte institucionin përgjegjës së regjistrimit dhe mënyrën e votimit të tyre. Ai hedh poshtë çdo pretendim se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk pati vullnet. Paktet nuk janë si punë kulaçe që ti ke marr miellin, ujin dhe krimin dhe ke mbaruar punë. Po kërkojnë angazhim subjektiv mendor të njerëzve, njerëzit kanë pikpamje të ndryshme, mendime dhe opinione të ndryshme, dhe vërtet nga njëra anë Kodi zgjedhor ka detyrime për KQZ-n për nxjerrjen e akteve, por nga ana tjetër i ka lënë kompetencën KQZ-s që të vendosë se në cilat zgjedhje do tjetë e mundur aplikimi i votës emigrantëve. Përfaqësues të opozitës sjellin dhe një argument tjetër të dështimit të këtij procesi, kur thonë se qeveria s'ka asnjë regjistër të shtetasve të saj me banim jashtë, edhe pse për këtë e detyron një ligj i miratuar në vitin 2016. Pra, është vetë shteti shqiptar që duhet të di sa shtetas shqiptar kanë me banim përhershëm jashtë vendit, në mënyrë që mbas këti procesi të mundet që të bëj procedurat e tjera që lidhen me listat përfundimtare të zgjedhjeve, pra nxjerrjen nga lista e zgjedhjeve që votojnë brenda vendit, të shtetasve që kanë deklaruar banesën e tyre të përhershme jashtë vendit. Theksojmë këtu që sipas të dhënave të istatit që dhe qeveria i disponon, janë të paktën 1.2 milion shtetas shqiptar me banim të përhershëm jashtë vendit. Ministri i Shtetit për Diasporën thotë se ka qenë i gatshëm të marrë çdo përgjegjësi në takimet me përfaqësuesit e opozitës. I pyetur se pse nuk është zbatuar ligji për regjistrimin e shtetasve me banim jashtë vendit, i miratuar 5 vjet më parë, zoti Majko jep këtë përgjigje. Janë rreth 3500 adresa që janë të regjistruara dhe procesi po vazhdonte me shpejtësi të paktën sipas informacioneve të përfaqësuesve të Ministrisë së Brendshme. Unë nuk besoj që sistemi ynë elektoral, edhe opozita, e cila është larguar nga parlamenti prej kohësh, nuk ka marrë pjesë në zgjedhjet lokale, do të ishte gatshme të futej në këto zgjedhje duke futur në sistem 100.000 apo 200.000 votues. Keni parasysh që dhe administrata ka qenë pamësuar lidhur me këtë çështje dhe në kushtet që opozita ishte në rrugë dhe nuk merrte pjesë në asnjë lloj negociate apo në tavolinë, të diskutoje për drejtën e shtetasve jashtë vendit deri në qershorin e vitit të kaluar, të shikonin si UFO.
Përfaqësues të shoqërisë civile I shohin pengesat për votimin e emigrantëve, atje ku kanë rezidencën si mungesë të vullnetit politik të partive dhe qeverisë për tej të gjitha justifikimeve. Gerta Meta, përfaqësuese e koalicionit të vëzhguesve vendor, veçon vonesat në ngritjen e institucionit zgjedhor dhe thotë se për tej asaj që duket, e vërteta lidhet me pasigurinë e partive për drejtimin e votës së emigrantëve. Dhe ndoshta përballja dhe përplasja midis mazhorancës aktuale dhe opozitës së bashkuar ishte që kush punon më fort me pjesën e emigrantëve, kush është më prezent. Kështu që ata nuk kanë qenë shumë të sigurt në menaxhimin e votës së emigrantëve. Ndoshta e menduan që në këto zgjedhje mos të provohet për t'ia lënë tentativës për zgjedhjet e tjera. Edhe Anila Hyka me banim në Francë, nën kryetare e Këshillit Koordinues të Diasporës, pjesë e grupit të punës pranë KQZ-s, thotë se ka konstatuar mungesë të vullnetit të partive politike dhe të institucioneve përgjegjëse gjatë diskutimeve për votimin e qytetarëve shqiptar me banim jashtë vendit. Çdo gjë filloi me shumë vonesë. Qeveria e para ka pasur goxha kohë për të ngritur të gjithë infrastrukturën e mundshme, për të mobilizuar dhe krijuar një regjistër të plot të diasporës, të shtetasve që I kanë të drejtë të votojnë. Ka një mungesë vullneti të gjitha palëve politike. 30 vjet pas rrëzimit të regjimit komunist dhe valve të pandashme të emigracionit në këto 3 dekada, shteti shqiptar ende nuk ka një regjistër të veçantë për shtetasit që banojnë jashtë, edhe pse për këtë ka një ligj të posaçëm. Votimi I tyre atje ku ata banojnë në këtë zgjedhje nuk do të realizohet. Ata kanë të drejtë të votojnë ashtu si dhe më herët vetëm nëse paraqiten në qendrat e votimit brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Analistët e lidhin këtë dështim me mungesën e vullnetit politik, që siç thon ata në Shqipëri, ka munguar në vijimsi për mjaft procese me rëndësi në zhvillimet demokratike. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.